Ne tani do shkojmë në Kharkiv, në qytetin ku është edhe konsulata e nderit e Shqipërisë është bombarduar dhe do të kemi një lidhje direkte me zotin Omar Sharov, i cili është edhe konsulion i nderit në Kharkiv, i cili do të na thotë diçka më shumë me atë që ka ndodhur një ditë më parë. Mirëmbrëma zoti Sharov. Dobrëveçër, dobrëveçër studia. Çfarë ka ndodhur një ditë më parë? Da, pozavçera 23:15. Ora 23:15 në Kharkov ishte sulmi ajror i radhës. Dhe tre bomba ranë mbi ndërtesën ku ndodhet konsulata jonë. Pse besoni se u targetua konsulata nderit e Shqipërisë në Kharkiv? Ka patur ndoshta ndonjë objektiv, është bërë me qëllim, apo ka qenë në qëllimi ose targeti ndonjë godinë tjetër aty afër? Që të përgjigjen për këtë pyetje unë nuk mundem me siguri, përderisa kjo është luftë. Që t'ja përshin logikë reale për këtë është e pa mundur shumë e vështirë, për arsye se lufta e Rusisë nuk ka qëllim të caktuar ndërtes, banes, njerës. Qëfar qëllimi ka nuk kuptohet, a i bombardon diçka. Konsulata jonë e nderit është e vetëm e njësi diplomatike në Kharkov. Unë edhe para fillimit të luftës kam folur nëpërmjet kanalit tuaj, që unë nuk kam qëndruar indiferent, por kam folur, kam zgjerë qëllimet e luftës dhe prandaj me sa duket do të jetë edhe ky arsye. Po edhe qeveria shqiptare dhe populli shqiptar ka qenë në anën e popullit ton, e ka dënuar agresionin e Rusisë me forcë, gjithnjë na ka mbështetur neve. Ky mund të jetë edhe faktori i dytë krahas asaj që thash unë kam folur. Por dhe shkaku i tretë është që raketa tjera jo rastësisht me ndojum për asoj se ndërtesa nuk është e hapur të mund bjerë rastësisht, ajo është e izoluar, e mbyllur, e rrethuar. Të gjitha këto janë supozimet e mia. Mirë, duhet të pyes pak në lidhje me situatën aktualisht, çfarë po ndodh në Ukrainë, ka diskutime dhe ndoshta po flitet për një armpushim të madhë. Unë dua që ti besoj dhe duam ti besojmë këtyre fjalëve, por nuk shikoj në një pamje reale. Është e vështirë që të ketë një qasje të këtilë në armë pushim, kur pala ruse bombardon shtëpit e fëmijës, kopshtet e fëmijëve, spitale, gjithë shka. Nuk mundet që të ketë armë pushim dhe të bombardon gjithë shka mbi njerëzit e qytetarët. Presidenti Zelenski çdo ditë del dhe propozon që të ulen në tavolinë për të realizuar armpushimin. Pala Ukraina se si asnjë tjetër është e interesuar në armpushim, në paqe. Ne nuk sumojmë asnjë dhe nga asnjëri nuk duam asgjë. Por krahas kësaj, vuajnë të tërë, vuajnë fëmijët, vuajnë gratë, vuajnë qytetet mbi të cilat ushtria ruse mësyn dhe bën goditje. Mi duhet të pyes pak në lidhje me situatën jo vetëm në qytetin ku ju jetoni, por në gjithë Ukrainën. Vjojnë luftimet se duke sikur ka një lloj, po themi, nga darsimi të pushtimit, apo luftimet po vjojnë normalisht? Po thuaj se në të tëra krahat, nga Bielorusia, nga të kufirë ruse, edhe nga deti, që janë rreth 3.000 km kufi, në sektor të caktuar, zhvillohen luftimet. Por përveç kësaj në Kharkov sot është pak a shumë më qetë. Në qoftë se në qytet brënda nuk ka veprime të shtuara luftarake, në periferi jashtë atje ku nuk ka asnjë objekt ushtarak, përkundrazisht zhvillohen goditje të masive, shumë të mëdha, dhe goditje në spitalet, shkollat, kopshtet, gjithçka. Po edhe në qoftë se ka nga dalësim të veprimeve luftarake, kjo ndodhë për disa arsye, se në tokë ata nuk marrin asgjë, se mund të ndodhë edhe nga mos
aktiviteti i shtuar i ushtarve, nga dalsin i ushtarve, parasyre se janë zona shumë robër sa zimë se shtë bëjmë me ta dhe ata nuk e dinë të veprim me të luftarake, dhe po tjetë se nuk do ishin sunmet ajrore, atëhere në tokë lufta do kishtë mbaruar me kohë. Tre herë është vendosur armë pushimi për hapjen e koridoreve, jeshil koridoreve humanitare, dhe të tre herët këto nga makinat e ushtarëve janë qëlluar, janë bombarduar, janë ndërprer të dhe ushtarët nuk di se çfarë të bëjnë për këtë qëllim. Это гуманитарная поддержка. И это есть создает огромную проблему. Есть зона, у нас находится гуманитарная катастрофа. Mirë, zotë Marov, do t'ju pyes pak në lidhje me situatën humanitare. Keni probleme me ushqime, me ilaçe, nuk e di si paraqitet situata për shkak edhe të luftës. Do të thënë, po, ka munges në për mjetet humanitare, për nevoja humanitare, për produktet, për ilaçet dhe për gjithçka që është nevojitur në këtë situatë është e vështirë. Si që thash nga vëndet e Evropës edhe nga vinë bima humanitare dhe neve ato i kemi adresuar se ku do të shkojnë, po probleme kanë qytetarët për ti marrë to. Zotë Marov, do të bëj një tjetër pyetje në lidhje me situatën atje, por duke lidhur pak edhe me Shqipërinë. Ka qenë një akuzë direkte që ka bërë Vladimir Putin në drejtim të Shqipërisë, të Kosovës, por edhe të Kroacisë, se po dërgojnë ushtarë, ndërkohë që ka qenë një reagim i Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë, e cila ka deklaruar se Shqipëria nuk ka çuar mercenar në Ukrainë. Nga informacionin që ju keni, ka shqiptarë atje që po luftojnë dhe pse sulmon pikërisht Shqipërinë, Kosovën dhe Kroacinë Vladimir Putin? Presidenti Zelenski zyrtarisht ka bërë thirrje për të ardhur vullnetar të huaj nga vendet e tjera, për të krijuar një ushtri speciale, për të ndihmuar neve që të mbrojmë vendin tonë. Unë nuk kam të dhëna se ka luftar shqiptar nga Kosova po nga Kroacia, po përderi sa presidenti zyrtarisht i kaftuar ata, s'ka ndonjë problem. Po në qoftë se nga këta ka këtu tek ne dhe kjo e shqetëson udhëheqjen ruse, atëherë s'ka ka arsye se pse shqetësohet ai për këtë gjë. Cila është arsyeja? Значит, я могу чисто эмоциональным уровнем сказать, что, значит, это войны. Me sa duket, ai e di që populli shqiptar janë luftëtar, ata e kanë provuar, janë të përgatitur për punë, e kanë provuar se sa kushton liria dhe kanë luftuar për lirinë. Dhe ata nuk janë thjesht mercenar, po janë vullnetar që vinë për të vendosur drejtësin në këtë vënd që po një bëjt pa drejtësin. Mirë, zotë Marov, do të pyes pak në lidhje me atë që pritet të ndodhi në ditët në vijim. Besoni që do shkoj drejt një armëpushimi apo duket e vështirë? Dhe sa do të rezistoni? Për këtë pyetje unë përgjigjem. Ne do vazhdojmë të luftojmë para aq kohë sa do të luftojmë pala ruse. Ne nuk duam luftë, ne duam paqe. Por neve do vazhdojmë të luftojmë deri atëherë sa do vi fundi që me veprime luftarake ose do detyrohen drejtuesit, udhëheqësit e palëve që të ulen në tavolinën diplomatike dhe të vendosin ato që neve na intereson për të vendosur drejtësinë. Diçka ndodhet në duart e liderëve të Federatës Ruse. Kam edhe një pyetje të fundit, kërkesa që ju keni nga Perëndimi, drejtuar Perëndimit, është bërë një thirrje për armë pushim, për bllokimin e qiellit të Ukrainës, por ndonjë kërkesë tjetër, cilat janë ato që ju keni? Neve nuk duam që të mbrohet Ukraina, qielli Ukrainës, por që Ukraina të tërë po e shikojnë që është mbrojtësja e Evropës. Çdo viktimë, fëmijë, grua, ushtar, është edhe viktimë për qëllimin e paqes në Evropë. Ne vetëm ose mbylleni qiellin, hapësirën ajrore, ose na jepni instrumentat që ta mbrojnë vetë. Neve i kemi këta specialistë. Neve i kemi treguar botës që neve jemi luftëtarë, ne mbrohemi dhe
kështu të mos ndodhë me vendet e tjera të lindjes, por që ta shikojnë se si bëhet këmbrojtje. Budit problema u drejtik të sudarës sasitnit, së vastoqë në Maranga. Mirë, zote Marov, kam edhe një pyetje të fundit para se t'ju lë. Si është përditshmëria e juaj? Pra, si është një ditë në një vend ku ka luftë? Do më thënë, në ora policore është e ndryshme, fillon që në mëngjes që na lejohet neve të dalëm, edhe unë dalë që është në mëngjes. Kohën tjetër, unë merre me punë shumë aktive në një ndërtesë të mbyllur, në ambient të mbyllur. Një gjë mund të them me siguri që mua nuk më jepet më shumë mundësia të flasë sa 2 orë gjysmë në 24 orë. Mbrëm dhe parmbrëm që u do që konsulata, ajo vazhdon të digjet edhe unë dy ditë të merre me këtë, jap intervista, ndodhe më në ndim dhe pran qytetarve të cilët kanë shumë nevoj për mbështetje. Unë nuk mund t'i them të gjitha se çfarë bëj, po që jam shumë i angazhuar. Zotë Marovi, falenderoj shumë për kohën tuaj dhe Zotë ju dhënë forcë në këto ditë të vështira. Faleminderit. Faleminderit juve që jepni mundësi shikuesve që të njihen me çfarë ndodh në Ukrainë dhe në Harkov konkretisht.